Jo, përshëndetje shipe dhe mirë se erdhe tani videore për gaming. Mirë se erdhe shipe te loja The Happy Hills Homicide, ku ne jam një mbytës edhe krejt qyteti, krejt qytetarët, krejt njerëzit në fshat, qytet kanë frikë prej meje. Se jam një njeri, një mbytës me një mask të bardh, që ata secili domethënë ka frikë, mirë po nuk e din që jam unë mbyt. A din? Kjo që new game Age of Your Seat. Okej. Okay. Dhe me thonë që kjo jam unë e shipën bytë se shikon e sa i lezet që më është farmaz dë bardh, ko? Dhe me thonë, ikni sora, sora! Dhe me thonë që shtu është me i hit. Okej. Mi morë shkallët. Apo, okej, kena morë shkallët. Edhe, okej, që tu po më thotë mi vendus. Me hyp nalt. Okej, kena i shipën një personit në shpi, një farë personit i kena i në shpi. O, oh, ku kuka të fjet, shikan e shibe. O, është duke fjet. O, është e këshur televizor, tani e kanë zonë gjumin televizor, aden. Shikan e unë e shibe të e këshur të, okej. Okay. Të me thonë, do të me posë dishka të kishpia që muj me mytu në këto. Okej, okay, që thika. Shikan e thika. O, oh, që shpë ndryshan muzika. Shikan e shibe që shpë ndryshan muzika kër e mora thikën, aden. Kje muzika si kur në film, aden. Ku të vjen vrasë si me mytë dikat që ndrohet muzika. A me mytë qipe, a i një gati me mytë. Që që shmerë ka frymi shkreti shikane. O, zëca brutal. Kas. The Happy Hills Homicide, pasha zotin. Më mjë thënë shipe se kjo loja koka shumë shumë grafike. Spark of Joy, okej. Okej, dhe me thonë tash është e dyta. Jam apet jash, door lock, dera është e mbyllt. Okej, te që kjo babadimi pas ka dishka të që kjo afar si statu. O, qilësat, okej. Okej, o hap dera. Okej, apet duhet me kontrolu dishka po mujna, o, po mujna me ypnalt. Okej, okay, kena ypshi pa pet te një shtëpi e një njeri ju, adin që është duke nejnë. Para me në një shipe, sa herë unë e për shemull u friksoj shën nga dikush kur më hinke mund shpi në për lojnë a horor, adin. E tash unë e mbo shipe mbytësit që pi i njerëzve edhe pi të me rëj. Okej. Okay. Veshpak. O, oh, që po më thotë veshpak këtu? Okej, okay, një radion është që tu. Take radio, merë radionin po thotë. Okej, okay, këtu dhe më thonë ku ka shtrati ku për flenkan. O, oh, apet janë si muzika. Veshpak, apet kena me mytë dikana, po? O, oh, shikan e shipa i njeri aty në banjo, te koda, të lo. E une tash du të mja gjytë besej këtë radion e nui. E radion e që është me rëhy me mytë, aden. O, oh. Law enforcement. Ka pasha zotin shipe, nuk kum pa nai loj mat lezitme se që kja pasha zotin. Ok, vetëm pak, dhe me thonë që tu une jam, për jashta, ofër një farbarit më... Oh! Vetëm pak. Ky burja, du të me mpa a ju mu. Ok, besi shipe se qaj burri që po e kësit barin, apo pe prejnë barin. Nuk besej që du të me mpo mua, adin. Okej. Okay. Okej, okay, ku marrë të një, si një shtëpje vogël. Bear trap, merre kurthin e ariut. Okej, okay, dhe me thonë, alo nuk ja ka njës muzika, apo? Dhe me thonë, kur t'ja njës muzika, shipe i bjen që tash kime mytë, adin, dikan. Mirë po besej që mës du të me alon që t'kurthin atina që po e kësit barin. E, që? Vesh nuk du të me mpa kjo mu. Okej, okay, ja lash që aty. Qika në shipe tash ishko me mytë. O, zëtë së pekshirë. E tash? O, merja qelësa të po thot. Okej, okay, ja ku mor shipe të qelësa? Aha. Ja ku marrë shipet qelësat. A, me marrë, këto në shipet që e kësit ishë barën, këtë maqinën e barët.
No! Oh! Apo të në me mytë po thot. Shqipem shqin në syt. Pain of fire, rain of fire. Ej, edhe njerë shqipem. Okej, okay, ku ka të ra dhe shi. Muj mi o thonë shqipe dhe njerë se kjo luja që shi thash është shumë grafike. Kur të thonë grafike i bjerë që është shumë grafike o burë, vetë duhet me kuptu ju. Shumë ka të gjakë, adin kësi sena këshu që. Okej, okay, shumë shqipe luja e frikshme, adin. Jo e frikshme për mu, po e frikshme për ata. Vesh për imaginej. Si që shi duhet këtë atine, si kur mu kumë një që kënaj, nëj kush nëj mbytës adin. Okej, okay, po më thot me thuj dritarën që do. Oh, try again e hupa. Vetëm pak, e hupa lojen. Vetëm pak. Aha, okej, okay. Dhe me thonë po duka shqipe me thyt dritarën kur po gjuj ka vetima. Dhe me thonë, me një ku kur po gjun vetima, une muj me thyt edhe qeni nuk dhe gjën, adin, se në të njëjtë në ku është. Aha, okej, okay. Oh my god, se interesant. Or, oh, qeni ku ka. Oh, m'ka po. Okej, okay. Ta pres me prap ku të gjun vetima. Okej, okay, dhe me thonë qeni që aty për rina. Aha, edhe të qeni mdo këtë duhet kur të bën vetima du të mejtë, apo? Kur të bën. Oh, okej, okay, okej, okay, okej, okay. Kur të bën vetima du të mejtë. Okej, okay. Oh my, okej, okay, më falni shqipe, po po du të ka dal mejtë, se për nëryshe. Po më dëgjën të qeni. Oh shit. Vish pak, po me qa kena me mytë nga qenin. Au, oh, shko nalt, po thot. Okej, okay, ku më shku shqipe nalt. Oh, dikush koka të la shqipe, dikush të e bo një tush. Okej, okay. Vetëm pak, qka i ka una tjetër, mos ka dishka. Okej, okay, ka una tjetër ku ka një farë qibriti, adin kësi qibriti, shko pa të zjarët. Okej, okay. Okej, okay. Shko pa të zjarët, po qa muj me bo me ta. Okej, okay. Që tu ofër këti që është të bo të dush, jenë dhe qilë, sa që tu apo. Okej, okay, ku marrë shqipe një porqelca dhe qibritin. Vishpak, mës du të me shku tash qanena në të mojt. Okej, okay, jo, po du ka shqipe me shku push, është pëshijet. Okej, okay, ku marrë shqipe këtu të garosh da, edhe ku ka një farë gasolin. Gasolin shqipe është benzin, të kol. Okej, okay, tash janë një shqipe, fali, tash janë një muzika shqipe. E kur t'ja njës muzika, i bjen që mujsh tash me myt. Okej, okay. Tash du të me shku nalt. Okej, okay. Okej, okay, ku marr nalt? Jo këtu. Po duhet. Okej, okay, që tu shqipe kë ku ka bojleri. Ko ka bojleri, edhe na duhet me qitë në bojler që të farë benzinin. Okej, okay, kena qitë qipe bojlerin aty, po mene benzinin në bojler, tash mujnë e vesh me filla qibritit. Me shku taj djale që onë shtu lo, apo taj jo femna. Edhe vesh mja qitë qipe, a një toj po. Dhe me thonë pitu shit onë shtu rjedh benzin. E tash unë e vesh një filla qibritit e qesë aty edhe dini se që ndullë. Oh,
shit. Cabin fever. Ej, pasha zotin shipe, s'po muj me besu një loj ka qele zeqme. Okej, okay, dhe me thon një napet, dhe me thon me një kabin shipe. Get the hell out of here. Dil pi këtu, po thot. On është një njëri shipe të kabina aty brenda. Oh, nu, nu s'am katut. Oh, shit, okej, okay, dhe me thon shipe kë njëri që on është të kabina. Un paska nimu, un paska dëgju mu që jam unë në njëri që kumi, dhe me thon get the hell out of here. Ok, dhe me thon kumi shipe brenda. E kjo pëm oh, e bon e reload. Ok, ka in kumi brenda, kjo pëm thot dil jashtë atin. Ok, shipe ta kontrollojna pak vendin. Ok, që tu ku ka një ngjyrë besaj. Po, një ngjyrë. Tash me këtë ngjyrën besaj kena vetëm pak. Ah, mos kena mjen gjirus dritaren, për mos me mujt me mpa kjo mund tash kur t'kaloj. Ha, po, qe. Ok, ja kum gjirus dritaren. E, ku mor sharen e druve. Tash a mujna mu mshef që tu? A jo, qon shky sen? E, thaje po thot që t'shishen e uit. Ha, fshi ju po thot. Ok. Jam fshi, jam fshi, oj shipe. Jam fshi. Oh my god. Mute po thot. Oh shit. Happy Hills Vice. Aha, ok, ta shipe une jam një detektiv. Ta shune jam një inspektor. Inspect evidences. Dhe me thonë që du të me gjithë argumente që paska ndodhë që tu vrasja. Dhe në vëshpa, mos janë që ata vrasjet e mi. Morning Brian, this is a messy one. Mirë më njësi Brian, po thotë kjo është shumë e qudishme. Ok, dhe me thonë këtu për me i brenda. Aha, po shipe. Dhe me thonë për lidh ka me storin që une i kum byt ata adin. E ta shkin se kjo është polici, po mene inspektor, detektiv, që ka ardhë të vendin gjarjes, të krim, adin, edhe me këshirë se qysh ka ndodhë kjo, okej. Okay. The point of entry, apeshe, po thot për që tu ka hi mbytësi, dhe me thonë ka dritarja. A, oh, qaj po s'ka bon, shikane, më fakt qaj kum bon, se unë e kum bon këto. Ta shme bo inspect këtë tjetërën. Sick bastard, 16 sep ones. 16 her e ka thirr me thik po thot ky debili. Oh my god, okay. Dhe me thon na vyn shipe edhe një evidence. Evidence është e thika, që he took the knife from there. Dhe me thon e ka marr thikën pikë këtu po thot ky mbytsi. Okay, tash vesh kena me qit në foto shipe viktimën. Okay, investigator Brian Pavalski, victim name. Ok, këtë pe kalzën dhe me thonë kush është ky, qysh është myt. Oh my god. Nine inch nails. Ok, ku ka të ra shishipe. Edhe talon t'jën është tapet për jashta. Edhe është ju rritur për të vrar. Oh, vesh për duka me pas kujdes për oh shit, ok. Me pas kujdes për kësoj drites. Nuk du të që tu të më thonë së më shet të kjetë që është si stri. Nuk më shet për kësoj strijës. Shpak, ta është du të me prit edhe aja tjetra ku qëkën të moj. Ta nuk në vesh me dollë edhe. Ok. Happy Hills Cargo, ok. Dera unë shte mbyllt. Aha, ok, po duka alo me vazhdo. Du më thonë që tu shipi ku ka një dera për me mojt men. Unë shte mbyllt. Beset që ku me na vyt në qërës, që po shkën në qenin atash. Ok. Pajsiri, ok. A, shipe, jena mësu me pajsiri në përloja. Pajsiri, kome na udosh për me thuj qatë dirën, bësej. Ok. Hina brenda. Ok. Oh, ku ka të fjetë polici, shipe? O, i shkrejti ky. Vesh pa, ky dhe me thonë nuk unë dëgjën mu këtë hitësja. Ok, se është në gjumë të thell. Turn off alarms.
me ndal me deaktivizu alarmin. Okej, okay, deaktivizova alarmin, dhe me thonë nuk bën alarm adin. Vesh pak, mos i bjerë kje që alarmat për jashtë ta janë nol. Okej, okay, nuk e di. Okej, okay, që tu koka një nail gun. Oh, kje senja që i gjun baskijat adin. Është si maqin shipe që e ngull baskin tok. Për shembull ata që e bëjnë punëtorët për me ngul baskijat te drumi. Oh, oh shit, oh shit, që kena mi bo. Mbyll një syt, shipe si që tu ka me ndodh dishka shumë e madhe. Mbyll një syt, zonja dhe zotrin, fëmi. Sepse ka me ndodh dishka shumë e kiqe. Kill, yes. Oh shit, don't drop the soap. Ok, që don pe di është në burg, apo? Don't drop the soap. Mësele me të rëshit sapuni, ok. Kjo është shqipra dhe se for, e? Oh, koka t'u lo. Pasha zotin, koka t'u lo. Ej, mësele me të rëshit sapuni se pasha zotin. Ky me mask nuk ta fal. Ok, dhe me thonë shqipe kena artë ata që lujnë në futbol. Ama jo futbol tonin. Qohet futbol amerikan. Oh, vetëm pak, koka tu shtru fitness. Oh, ky mundet edhe me mrej. Mund që se, vesh pak, që se ju afro na mësum godet ky mër. Fuck off, man. No maskets. Ok, ky shipe po menen se une jem një person që kun vish uniform. Për shemol, adin që është Halloweeni. Edhe kinë se ky po thot, i ka din me mas, më zbëna i gare. Ok, dhe më thonë s'pam linë ka me kalua një, ja. Vesh pak, më s'pa ta kënej najt. Ok, po mu isha, po mu isha mu vish. Ok, ja ku marrë shipe tesha të këti që është tu la, ja ku marrë. E tash besa që mu i me kalu, a i me nëse jem njoni pëty në adin. Ok, tash mle me kalu. Ok, në ban, jo, ok, vetëm pak. Take soap, merë sapunin. Vetëm pak, që akote që gja, ok, që gja trejta ku ka e musht me me, ok, dhe me thone kena marrë sapunin shipe. Mosu më thuj që kena mja gjujt sapunin ati që është u lo. Oh shit, po thët leja sapunin që aty në tuk. Ok, ja ku vendu sapunin. Push bench, shtymje po thët që tavolinën pak manina. Ok, shtymja tavolinën. Po thët tash dhe zë alarmin. Kjo është alarmi. Ok, tash. Ej, pëse pa të bërë, të bërë me kryja unë, kërë për tante me më, fut, ha, futja, futja, qashtu. Shqipe mos menene që ta u lonë t'i është Just Real X. Ok, shqipe mos menene që ta u lonë t'i është një mbytës i keqë, nashta jam. Ok, The Hill Herald, ta këshuri gjithmonë, mas ka në esen djotë, ok, Hina Brenda. Kena i shqipe me një shpi të dikujt atin. Ose mazi peshe shqipe nuk është shtëpi e njerit, po është vend pune atin, se pas ka vend që punej njerë si lojzyre. Edhe ta është spedia du të me pas kujdes se mos kona i qenë atin, se zakonisht për shemë njerës mojnë qenë edhe. Ok, me shku. Ok, vetëm pak, ky burri është të punu në puna, përshë a thash. E unë e tash, ok, downstairs me shku pu është. Hajt, fshiu, po thot që tu, okej. Dhe me thon shqipe tash, ku qkën qaj burë janë e na, unë e vetëm dal pi këtu edhe shkën janë në djotë, adin. Okej. Vetëm pak. O, që sakica! E ku marë sakicën, shqipe. Vetëm pak, mës du të me nje ku ti mush këj letër, ku ti bën kopi, aty e du të me mytë, okej. A. Dhe me thonë të e godi që për une i bishin copat e mishit taj printiri. Edhe printiri ja bëj ke print, para meno. Number of. Okej, ku morë shqipe të kje shtëpia që njerëzit vinë këtu me shiku gjonat frikshme, adin.
Nuk e di që pesa her ju jeni kon këtu, mirë po une kum shku disa her që për në për këto shtëpia që janë janë haunted house, dhe me thonë janë shtëpia që njerëzit friksejnë të i brenda. O është, shumicën e kush bon këta për Halloween. Shumicën e kush edhe dhe me thonë të friksejnë aden, edhe nuk të mysin shtu aden, nuk të bëjnë ajtë gjo, nuk të prejkin. Mirë po që shpëshijet ta ollon të i po duka me i mrena. Oke, okay, këtu po thot you're late, go to work, dude. Jep vënu pak, po thot që shka i ma shpejt në pun. Oke okay. Oke, okay, pas na tre moska. Qërën e shipe? Michael Myers, Screamy edhe Jason. Oh my god. Mirë po unë shipe jam maj keqi ta ollon të. O oh, zët. Oke, okay, dhe me thonë shipe ata kanë me i qenina. Oke, okay, stop track, na le trekin. Oke, okay, dhe me thonë ja kum nëllë shipe këton që këta dy vajzat jë nisë me këtë trenin. Ajne të i po. E dhe me thonë këta shipe po vinë kitë se mu knoqë. Këtë sa po vinë keqë që une du të mi mytë. Lame, you're not scary. Ajde pa thotë se si të na friksu po thotë. Si të na friksu? Vetëm pak. Shkën nalë po thot, okej. Okay. Oh, shtrasigirin. Okej, okay, më spatë na i gjonë kënina. Aaaa, dhe me thonë piktu nalë, ti të mjaj këtë farë flutrën. Edhe kje mune të push, miron krye. Oh. Vetëm pak, tash e ka rogë në... Aaaa, tash... Tash kje flutra ka ra push, shikani shipe. E tash unë e muj... Mja nisë për musil këtë treni. Oh, gjina, sa po vjen ketë. Më falë një loqka për... Vdisni! Yes! I can get the seatbelts off! Së po muj me ikë më jem ledhë në rrë po dhe... Qaj të në bo! Oh, fix malfunction. Shka në rriqja po dhe që është blokue. Vetëm pak, aaa, ku ka bloku kje fena shipe. Kje që sila, shka në rriqja po dhe. Okej. Okay. Tash ja unë rej që une ja u bëj pak ma shpejt, këto mos sill ma shpejt. Aha, okej. Okej. Ta është ta shema po pënën kjo. Lights out. Tape that. Okej. Okay. A pet mi marr shkallët, oke, okay, dera e mbyllt, oke, okay, kena pun me shkallë me sa pesha. Pick window, me zgot kryt me këshyrën dritare. He already killed Tyler and Chad. He will come for us now, for sure. Let's waste this motherfucker, oke. Okay. Oke, okay, dhe me thonë shipe jem të shiku për dritares që ta dy djemë pas kanë armë. Edhe po thëjnë... E ka myt ky një farë qatë, apo nuk e di shepa temën. Dhe me thonë po full për shok të vetë, kinë se unë ja ku myt. E po thot kujdes a i munet me orë tash të na. E po vetëm ky ka orë dhe ju nuk e dini. Ky vetëm ka orë të ju. Okej, okay, dhe me thonë këtu e kom për mja nërë dritën. Ku kini me ik tash, ha? Thajnë djemë të jënë furt. Po, frika unë shumë e keqë. Okej, okay, apes mu me ik të, okej. Okay. Tash me in brenda, ha? Okej, okay, dhe me thonë është terë, shipe. Është e... Where are you? Fuck off! Ku je, po thot? Ik pik tu, atin po më shonë. Okej, okay, dhe me thonë shipe që ka s'ka dritë, ata nuk më shojnë mu. Okej, okay, që tu është dhe me thonë iksi kapak i take lit. A, besa kjo është për më mbrojt për plumave, apo? Okej. Okay. Oh, që bo me afdek, jaja? Aaaaaa, ju ka këthy plumi. Dhe me thonë kjo është metal shipe kjo që e ka mune që e ka. Mo është metal, është shumë i furt. Oh, shukane shipe që e ka rrugt plumi, okej. Okay. I know you're there asshole. E di që e ja aty po thët. Okej, okay, ti marrë që ta qetë sa shipe une. Edhe, qka i pro për josht. Ase e di që për joshta du të me shkua dhe mi marrë që ata dhe me thonë shkollët. Edhe me këta shkollët. Ta shojmë ku kena me i vendos. Oke, okay, që tu klimb. Aha, oke, okay, dhe me thonë jena kena yp ofrë këtina. Oke, okay, muj. Me të mpak. Oke, okay, me të mpak. Ti marrë shkollot edhe ti vendosit ti tërkun. Me të mpak.
Wait, just a minute. Ok, vetëm pak. Ok, atë e shqipen të e ditë se qa me bo. Qysh pëshie, qysh skena pun tjetër, duhet mi vendus shkallot që të. Edhe dhe me thonë nesën tjetër këtu spat me marë. Ok, dhe me thonë freezes po hapët. Ok. Edhe duhet me shku nalt, po në pëtu të mësaj unë gëdet mu. Aden? Vetëm pak. S'po kuptaj. Po unë e tash me hec kjo në gëdet mu. Jo, do me ojo, shqipe ma mirë nuk për rezekaj. O, vesh pak, shikane. Që tu nalë po, s'ka dishka, au, tavoni. Oh my god, do me thonë tavoni se pas na po iq. Okej, për këta shkollat unë e muj bese edhe. A, dhe brenda për muj shami ma shkollat, a? Aha, unë të menu se nuk muj shme shkoll me i brenda. Se shkollat jenë të mdoja për kjo që shpëshjet. Okej. Ku mëp në ta, au, gjatë kje ma shejti. O, ma shetë. Shumë është tri kakeqe që kja. Okej, që është pëshjet, vish pak. Aha, okej. Vetëm pa yp në altë, meri shkollot. Aha, tash për di shqipe që kina me bo me këtë thikën. Tash kina me dol jash, kina me vendus që tu shkollot. E tash me këtë thikën, kje thika dhe për tënë, son shumë e mollë. A i një gati shqipe, një, dy. Shit. Happy Hills Vice. Ok, tash apet dhe me thonë një polic. Ok. Edhe kena me gjithë edhe këtu dhe me thonë shqipe tash argumente. Ok, argumenti por është Te dritoria që e ka thit dikush gjomon edhe. Ok, e dyta është. A, këtu në banjo që e kum shkrin. A, që e pos nga bon. Ok, edhe tjetra ndo këtë është te bojleri. Që? Tash me shku me qit në foto viktimen. O, zëtës, po mui me besu shqipe. A di shqipe, kështu kje loje nuk po duke të frik shmesh koku që është nuk është me naj grafik të mirë. Amo, në realitet. Në realitet, shqipe, me menu pak njëri. Death from below. Okej, gjithmon e këshirë mi rejthin ton, ofër me s'kone e sen me marë. Ok, kena dollë për jashtë edhe qëto ku ka uj. Submerge. Aha, po mu isha me i nuj. Aha. Aha, ok, këtu është peshkatore. Po këtu peshkatore është tutut piti shkafit edhe është të këshurën, do me thonat. Ok, unë e muj me i nuj. Ok, vesh pak. As muj me hecë unë e kur t'jam nuja. Aha, vetëm pak. Të me thonë, submerge, kur po hinsha në ujë, nuk po mujnë shatë të shkame, po, vetëm pak, po. Aha, tash për kuptaj. Aha, të me thonë, kjo kata që në dritë në në zbën me zgotë kujtë, ha? Aha, okej. Aha, sa shpejt po gjuj ka ploki. Ua plak? A, që ti ploki që akomi bon shqipe. Pa shazutën e ma shqipe, pjë kalëzhe, që ti plokin, që të plokin ma... Ma dhimpshëm ka me mytë, ma dhimpshëm ka me mytë që të plakin, vesh për i natë. Mi e krati. Okej, gati më rinjëm dhe me thonë drita pi më rinjë ka dhejt e bari me sa pëshë. Okej. Kena kalu kënej edhe kuka dhe me thonë ikësur për këtu ikë. Mere po thotë këtë harponin që është në fund dhe me thonë me këtë thikën. Ha? Okej, onë shqipe kësi që gjunë si loj që i nëzën peshit pi larkit. Vesh ja gjunë edhe janë gullë, din. Shqy që... Vesh pa, zëtë me pas kujtës. Oh my god. Vetëm pak. Vetëm pak shqipe, pasha zutën se kam emocion edhe une. Ah, plakuci, ah.
Oh, și pe salvim și pe mutki pe așa zoten. Motel California. Kenar në motel și pe. Në motel apo në hotel, çai sen? Ok. Bates Motel, besej tu ka mu kon e qift 100%. Se këtu një njeri vetën zve, ne se ne kush e lollet me naj rrug gjatë. Ok, këtu është check-in-i. Mirë, tina për Brenda dhe ti thej ma bën. Oh, s'ko ka kërkush Brenda. Ti marë qelsat. Ok, dhe me thonë shqipe s'ko ka kërkush këtu të recepcioni. Aterna du të me shku të një dirë që ke mbyllt, e vish pak. E vish pak, tash cilën dirë e hop, aha. Vetëm pak. Njona, ok, që tu të 13 që është drita kollat, e të 12 që është nollat, vishni të 12 që ta këshyri. Ok, të 12 që s'ko ka kërkush. Po ko ka një televizor i kollat, po s'po bën kur gjon televizori. Ok, të 12 që shqipe nuk muj me hi. E, po mene të 13 që s'muj me hi një herë, sa është drita kollat edhe adit që shmishojnë. Tin të 14 që. Ok, të 14 që te kothën hengër. Aha, këto varsën shqipe, varsën e rubave. Ok, varsën e rubave. E ta është besaj mujnë këtu, apo ose vesh pak, tinja dhe njerë të 12 që më s'ka këtu në nëjë sen me bo. Ok, jo. A din thash me këshyrë me qatë rrugë më s'kena këtu me bo të shka, atër pro inat e 13 që. No room service, thank you. Wait until she is asleep. Po thot, nuk mujsh po thot me i tash po thot se jam në zonë. Aha, në zonë, a? Honi, wait until she is asleep. Prit po thot dhe i sa jetë flenë. Dhe me thonë ko ka femën. Okej. Okay. E qa me bo në tash? Dhe i sa të flenë ajo? Qa me bo në tash? Mo silë në për motel dhe i sa të flenë? Nala alarmin, what the fuck? Alarmi boni. What the hell? Okej, okay, du të me prit dhe i sa të flenë? Po s'po flenë mërë? Se s'po flenë ajo? Vetëm pak, du të me bo në esen për me flit kja qysh o borë s'po kuptoj. Okej. Okay. Ah, që fliti! Fliti shipe, e ka nol dritën! Oh, ka flit luqka. Ka flit luqka. A me më qipe. Kuku, ja kom dzer synin për venit. Ja kom dzer synin për venit. Made you roar. Ka të bëj me misha, bo? Dinner, a thash. Ok, kena është shqipe me një dinner, që është restaurant për dark. We are closed, get out! E kena mbyll, po thot, dil jashtë. Hej, ku i ti thonë dil jashtë? A e to e dit me kanë kipun. Go inside. Ah, ku min të kja tavolina shqipe, të kja karoca që i binu shimin, shikëne? Aha, e tash kjo nuk u mshe mua, po? A, që kjo më tha dil jashtë, a? A ti më tha dil jashtë, a? Ok, tash të shpëshjet që për du të mjë afru këti. Amo, nuk du të me hec kur kjo e këthen kryt. Vesh pak, as po thot kjo që shpëhec këtë tavolina, a? Nuk e di pse s'pepyt kjo vetën, ej, pse po ec tavolina? Merë... I kum qitë edhe kafe, shqipe. Dhe me thonë që aty ku u konë shqipe të përzhit të plinit të zjarri. Ja kum vendus kryt, për tani i kum qitë edhe kafe. Okej. Okej, dhe me thonë kum... Oh! Oh, e myta vitin, oh my god. Ku pas ka pas kësi kurthe në për tokë. Isi kum po, ha? Okej, dhe me thonë që aty pas ka kurthe. Damn raccoon get lost. Okej. Okay. Raccoons, po thot këta janë kofsh raccoons, si lloj kitra si çashtu diçka. Okej, okay, kena moshi për këtë tërfurkin.
Edhe besoj tash me tërfrut, besoj që muj na mi hek që ata kurtha që e në vendos të. Vetëm pak, what? Okej. Super, ik një pluma. Qashtë? Mos kallë na një që tu mërse, okej, që tjetra. Hej, o, kja shipe që e korra, që e kësit këto në gruri, nuk e di. Mesh paka du të me kallë. Okej, vetëm pak, mos du të halo me hec. Aha, okej. Okej, edhe një tërfurk tjetër. Ajo, ajo që ky ko ka tërfurk, ajo është... Nuk e di, nuk e di. Po, pe di kështu që ajo, po emrat, okej. Edhe besë që, mesh paka, kena me kallë na qëtë senën, ajo. A, po, po, po mu ishtë na me kallë, apo? Fshi jo po thot, vetëm pak, ku mu... Ku mu fshi e mërë? Aaaa, më po! A, që tu mu mu fshef, aha, okej. Oke, dhe me thonë, nuk ku ka shqipe kje për me kur, as për me kur gjo, po ku ka qepe lidh ka kashtën. Midnight Stalker. A, që kje po më pëlqen. Oke, dhe me thonë, vish pak. Midnight Stalker, po, po. Dhe me thonë, shoferi është të vëzit. A mo une nuk po muj me hec. Nuk, a, stop, a, ta shi brenda une, ku këna konë. Mesh pak kjo vajza për dal jashtë. A jo, qe ku kuk në unë, follow her, don't loser. Nje ke qatë femnen po thot. A, okej. Okej, duhet me nje këshipe qatë femnen që po shkën shpi. O, zët. O, zët. Vesh pe imaginej si sa frikshëm është për këtë femnen gjinojt. Okej, nuk bën shipe në drit me dalë sa unë shek, ja. O, sa po më dhimët. Okej, vesh pak a mujmë më shef të që kjo kjeri. Oke, në të më thonë në terë nuk po më shika kja. O, a unë dë më thonë ku këmë konë, o. Vesh pak, unë dë më thonë. Oke, këtu më po, për pak, oke, mu që tu më më shef. Dë më thonë shipe kja, unë e ku këna konë të ledzu gazet që aty më duket. Oke. O, janë nise me i, ku po ikish? Oke, e ka po shipe që e më... Oke, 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 onështu, onështu... Ashtë të vrapu shqipe kje pitutës. Nuk më ka po që jë mune po e ka ndje që dikush është të e njek. Amo nuk më ka po bashkë të amën. O, ma shpejt se zbën me hup. Oke, me marë që të pajpin. Oke, e ku marë... E ku marrë një cef, shipe, e ku marrë një cef. A, e ku më zonë në qyshet skenit. O, gjinojt, sa pëmë thimë. O, policia, freeze, pëmë thot. Ngrejnë durët nalt. No, mos. Got you now, you bastard. Të ku më zonë, ma në fund, pëmë thot. Stay out of my way, detective. Mlerë atë, o, detective. You're under arrest, i arrestuar. I will only warn you once. Vetëm njerë para në imrej, për thëmë në këti. Une jëmë vdikja. Yes. Unë jëmë vdekja. Ja nëna... Jëmë fshe, shikane shipe, jëmë fshe. Ej, po kjo kuk ka shumë i furt, unë e kuk na shumë i furt. A mod dhe me thonë shipe kjo fem nga shpëtej që është pëshijet. Oke, tash jëmë dhe me thonë kjo detektivi edhe jëmë të e lyp argument të koshta, adin këtu dhe me thonë që ndodhi ma jere qaj farseni. Oke, argument i poro që tu që këta polis të ongre kifle e unë e të pënu, nese detektivi... Po që ato thire detektiv, okej, qëtu është e dyta. Edhe e trejta qëtu, okej. Me shku me qitë në foto viktime, vesh pak, viktime është përmi meje, shikane aty nalt. Okej, take photo. Okej. Dhe me thonë shipe që kjoj detektiv ju konë të më njek mua, din. No lose ends. Aaa, kjo femna. Shikane shipe, kjo femna që më ka ik pidorës mu, okej. Ku kanë shpit vetë të full në telefon edhe policia po e runë poshtë. Kja femna shipe nuk e di se une këmbytë si nuk e lera hata të ndesa të mbytë.
Shto që Shqipe nuk e lonë e rahat dhe sa ta mbys dikën. Ok, policia Shqipe është në kerë, edhe është të e rujt atë femë, në din. E... Ok, vish pak, nuk bën Shqipe me kalu se ka me mshe policia, din. Ok, te është kjo, kjo libja qenit, këto do të me poskujdej se qeni mundet... Ok, te qeni, ku morë zingjirin. Ok, ku morë Shqipe një zingjir, bese që onë zingjiri qenit, po... me këtë zingjirin, qa mujna me bo... get in the car, yp në kert policis, po thot, what? Got the donuts, Dave? A i morë po thot kiflet, ok, ky po mele se unë jem shoki i këtina. Po i ku morë kiflet, apo të një me ongër? Po, pima! Ok, e kum kap Shqipe me asia dhe jem t'janë zonë frimën. Ok, që shpëshit Shqipe e kum lëm pa frimë, se ja kum lëll frimën, shkët gjeje po thot medisonin. Ok, medisonin Shqipe është në shpit vetë. Ok, kum i Shqipe në shpi medisonet, qaj e femna që u mik i pares. Kja po me nën se i hik ta u lontit, një vrasë e si cione. Valla më i loqë. Po më vjen kesh, po... Oooo... Shikane Shqipe kja farë shtaga baseballet. Kanë po dënë me mytë me ti? Ok, Shqipe, unë e po duke nga mju shmong, sulmeve të saja. Pasha zotën është tu ik merës shtaga në baseballet! Edhe futja! Ku ki me ik tash? I am sorry, Madison. Më vjen keq, Madison. Oh, gjinoj, qaj ku mbojnë, Shqipe. You're worth only can why. Why did you have to run? Ti e konë ma e mira pi krejtve, po thot. Pse ike? Të me thonë, tape shtë të WhatsApp, duck. Ok. Kill Dr. Hopkins. Me myt doktorin Hopkins, ha? Ok. Oh, në spital kukna. Oh, the therapy clown, welcome. Oh, terapisti palaqo, po thot. Terapistu ne, ha? Okej, që e këta doktorat. Okej, dhe me thonë Shqipe këta mund nuk po me... Nuk piduk në unë interesën se po me nejnë mos ku morë si palaqo, adin këtu dhe me thonë përmishti me kish, ato që a janë smund, adin. What the? Okej. Qka, adin, what the? Qka, adin? Aha, ta po menej se une jem palaqo? Në ndërko, që ku është palaqo i vërtit? Vëta pa, ka kellë një dirë që të... Ok, kjo është e mbyllët. Shkënë ata që kje tjetra. Ok, këtu dhe me thonë ko ka kje libra. Clipboard. Aha, ok, dhe me thonë une e Shqipe ka me mytë doktorin Hopkins. E, aj dhe me thonë ko ka në surgery, ku bëhet operacione. Dhe me thonë, une e ku marë që ato, po menej e ku më këshyrë. E duhet tash me kërku ku është qaja operacioni, surgery. Ok. Ok, këtu është ky. Kjo është e mbyllët. Ah, the therapy clown, welcome, ok. Dhe me thonë koka të operacioni, ja? Aha, që surgery, operacioni ku bëhet? Ah, mos është që kjo Hopkins. Ajo, s'koka ky, ok. Kje koka të me thonë, nuk koka që e gruja që unë e kam me mytë. Nuk e di, bese që është mashkull kjo Hopkins. Okej. Të me thonë, këtu a kena dishka me marë, jo, okej. Këto ajo konë që tu të surgery u konë, apo? Okej, dira e mbyllë, dira e mbyllë. Understood, Dr. Hopkins. Okej, Dr. Hopkins koka që ky Shqipe, me synza. Okej, Dr. Hopkins koka që ky me synza, Shqipe. Që kjoj burri me synza ku ka? Oh, shikënë ku e kanë vendus këtë litrën të farë kjoj frigoriferi, wanted. Jena tu e lypë qëtë person, po thot, une jam kjoj. Oke, hejka qëtë posterin, Shqipe. Se adin, une jam aty në foto, adin. Medical, sorry sir, surgeons only. Nuk mush me kalu, po thot, është vetëm për ata, doktorat, ata që e bëjnë operacion, okej? Vetëm pak... Ok, këtu kem në me. O, vesh, a, vesh pak, mës muj? Po muj isha mu vesh, une si doktor ta, shikëne. Ok. Ok, ta Shqipe muj bese me kalua nej, edhe aj personi u mle mu, adin thëtë muj shme shku ti tash, se jetë me thonë tamon si doktor po dukësh. Ok. A, paske nërish një frizur trej, po më thëta? Ok.
Po shojna që be këtu me marr këtë far defibrillatorin. Ok, kjo është për zemrën, apo besoj? Po, për zemrën. Oh. Vesh pak. Understood, Dr. Hawkins. Aha, vetëm pak. Mos duhet të ne me shkuta jo femna, edhe mja bo me këtë senën asoj femnës. Qike, qike, që qësoj. Mja he këta koblat. Fshi ju dikun, po thot. O, oh, oke, okay, jem fshi që aty. E tash vjen doktori këtu, adin qaj Hawkins, që? E kur të vjen këtë tash, une ja kalzej këti. A, ja kom qitë synë për i venet, e. Ja kom qitë synë për i venet, e shibe. Pasha, zote. Metal militia. Ok, me ushtri diçka, po? Ok. Nuk ku ka me ushtri, po. Me nal rrymën. Ok, vetëm pak, nuk e dija du të me nal rrymën. Po t'ja nali. Ok, është pak takshim mas kona e gjon që tu për shdo ras, s'pa s'ka kur gjon, ok. Oh, ok. Këtu ku ka veceja e femrave, këtu e meshkujve, ok. Ah, qëfar t'i arrejsem të pa kur gjon më bërë. Ha, edhe is looking for me, asshole? A muje t'u mly, po thota? Get him, boys! Shkën dzine, po thot ma shpejt këto, jo! Vesh pak! Ok. Ok, mu janë të mlyp këta? O, u prish arma? Ok? Oh my god. Edhe nja? U prish arma? Vesh pak, ako mëre mu? O, zot. Ok, ka jetë edhe njoni, e myta. U prish arma po thot. O, oh, i kja i burri shipe. Ok, morë këtë farsenën që gjun shigjeta. Back off, it wasn't me. Ik po thot piktu se se mkon nune aj. Kush si e kon? Kon kime ik tash? Ta nuk jenë të e ditë qipe se sa i ketë që mune. Pasha zotën e malë. Kill em all. Okej, okay, të me thonë kena orë qipe të një vend ku ka roba, apo? E kjo policia është të e... Të e pastru vendin. Jo, sa në policia është pastrus? Une jem qaj në mes, 100%. Qa a thash. E pashu, e vrejsha vitin. Okej. Okay. Ku mardhë këtu? Mirë. Go inside. Oh, Chekichi, sledgehammer. Oh. Oh. Flashbang out. Oh, policia ka ardhë. Mos. Oh. Më kanë gjithë flashbang. Huh, jam fshej edhe une. He's gone, spare out. Ka ik, po thotaj. Shka gjene. Gjene një rrug që shme ik piktu, po thot, okej? Okay? Vetëm pak, a mu i pi qëtu me hi? Jo? Vesh pak, qëtu? A, këto është për mu më shef. Vesh pak, ata shune du të me qëtu... Oh, policia? Vesh pak, a mu i mi myt... Ok, nuk, mu i, nuk e di a mu i mi myt me që kiq polic, se valla këta polic... A, po, po mu i shamar? A jo, vesh pak. Oh my god, ok. Dhe me thonë shipe, polic nuk po të falkan, edhe e dita pak a shumë po... A më problema burë si këta përrin shumë ofër një tjetët. Edhe nuk e dita në fillim që a mu ishtë dhe me thonë mi mytë me që ki qëtën. Okej, okay. Ta shëtë dhe me thonë duhet qipe mi mytë ku tjenë vetëm njoni. Adin dhe me thonë nuk bën as njonin me prej kësaj po këthejet me njerë. Adin shikane. Shikane që shu këthej kanë. Okej, okay, ta shëtë dhe këtojnë mysë mazit të afrohet pak. Qa ashtu? Tash nuk e di a ka polic mo, po besoj që ka ala polic. Me shpak. A, o, të arë, o, sa shpet o të arë njoni. O, oh my god, sa shpet ka arë të une.
Cu bășcăște, ok. Vetëm pak. E thajiva këtë senën. Oh, enormi, no! Bre! Oh my god, sa shtirë koka ka funi, ok. Dhe me thonë që thonë dhëtë me thuj, tani vesh dhëtë me ikë që ne. E mu më shef që të, ok. Vesh pak, nuk dhëtë me mytë. Oh, traku, oh, oh, what? Au. Vesh pak, që shimë, what the fuck? A mui... Vetëm pak, vetëm pak o bërë se këta përrin. Vesh pak a mui me ikë... Jo, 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 jo. Vesh pak a mui me ikë... Jo, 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 jo. Okej, okay, po mui isha me mytë policët edhe pse... Ata peshi kanë kufome, se me nove shipe nuk i di thash. A mu imi myt që se policia e shep, për shemot që ja ku myt këto ati. Dhe me thonë, kur gjos për skuka. Vesh pa, okej. Okay. O, anë të ardh, anë të ardh. Dhe me thonë edhe dy janë, a? E mazit i myti që ta dy nuk e di a ka me pas, mo. Okej, okay, në ka jetë vetëm edhe njone. Okej, okay, kjo i funit, a... Vesh pa, ku është më kjo i funit? Ok, që ku ku ka të prit. O, oh, ok. I funit të në shikë shqipe, besoj. Ok, atër Ok, që të mujna më më shef. Dhe me thonë, a homër e mo. Të më shku në nalt. Shpak. Door lock, të nështë dira e mbyllt. So done with this bullshit. Ashtu. Pensat, break in. Ok, me thuj këtë senën e... Oh. Take hostage. Ah, me nëzon penga din. Shoot him. Ah, tash me trupin e këti unë e muj mi gjujt njerëzve. Me trupin e këti muj mi gjujt njerëzve. Oh. Ah, oh, what the hell, atë si ka që... Me shku po është, me mor kërën e polit... Jo. Ah, oh. Oh, po më isha me ikë. Mësë, mësë ta njëtë, po thëtë se je i sigur që tu po thëtë. What? I sigur, a je i sigur. Oh my god. Happy Heels Vice, okay? Ok, tash jem dhe me thonë kësi, detektiv, ok. Ok, dhe me thonë këta jenë mutë që i pas nabok këtu, ok. Do këtë atë femnën që e komunik, po, që, Madisoni. Këtu është Madisoni në Shqipe që e komasi. Ok. Tash vesh kena inspect photography in the bedroom, make sure photographin, po thot. A glass group of photo of Madison, West Pine High, ok. Wait a minute, there are most of the victims. Ok, jenë po thëtë, that school burned down a year ago, ajo shkollë është djekë para disa vite, para një viti. This all connects, këtë është të lidhë kjo, po thëtë. Vetëm pak. All victims went to West Pine High School, or had job there. Ah, shikani shipe, që ka gjithë këtë detektivi? Të gjithë viktimat që une i kumë, qaj personi me mos, pës kanë shku të shkolla e njëjtë. That school burned down a year ago due to unknown reasons. Ajo shkollë po thot është djeg para një viti, mirë për arsyeja nuk dihet. Everyone made to it alive, but one, the janitor, John Wade, his body was never found. Mirë po këtë kanë shpotu përveç një, përveç një pastrusit, ai trupiti nuk u gjithë ku. Could the killer be John Wade out on revenge, does he blame the victims for his death? A mundet po thot, mbytësi mu konë qaj pastrusi, John Wade, që nuk po gjenët për jasë shkollës. He did seem to like Madison, why did he hate all the others? Ai po thot e paska dosht, e po duket se e paska dosht Madisonën po thot. Pse i ka urrejt tjerët? The school does still exist untouched for a year, I'm going to check it out. Ai e shkoll po thot, alo ekziston, mirë po nuk është prek, që një vit, shkëta këshuri po thot.
Okej, okay, ta shqipe për kuptohet loja. Mdoko që kjo ku ka kon... Okej, okay, dhe me thonë që shori 30.1982. Mas jam une që kjo ta shqipe. Që kjo pastrusi. Se mdoko që shqipe kjo i pas ka myt kjetë shok të vetë. Kjetë që ata ku kanë kon shok të klasës të këtina. Që ka orë në shkollë? Ah, did you leave a disgusting gift again, John? Po thot, a pete ki pru një dhurat keqa? Shikane shqipa, ajni tu e kuptu. Dhe me thonë këta më pës kanë bulizu mu, më pës kanë guc shok të mi. Po më thot, a ke marrë një dhurat keqa? Qe ky burri me synza? Qe këta femna që i ku myt me tren aty? Iu, he so gross, on shumë i keq. Për mu po folin, on shumë i keq ky po thot. Stay out of the teacher's lounge, you freak. Rri lark, dhomas mësusit, oj keq, o qen atin. Qe e ky pastrusi? Go clean the toilets, jo idiot. Shka pastrej toiletet, o idiot, po më thot, mu. Qe e këta dy, qe e ku myt, qe. Hey, weirdo, clean this shit up. Pastrej e këtë vend, po thot, adin, oj keq. Ah, qe e ke femna medicine. Ta shim qa pi thot medicinet. Qe ke shqipe on shfemna qe e myta dhe une. Morning, Mr. Wade, loved your gift, thank you. O, zot, e, s'po mui me besu, sa thësha në fillin të lojas. A din shqipe që shotën bon, tash, a din sa emocione kam, ko ka kon e lith story, krejt. Po më thët, mirë më njës, Mr. Wade, shumë e du dhurotën tonë, faleminderit. Leje që atë femnë në ratë, po më thëjnë mu. Që tash komi këtu brenda, aaa, që, fotoja e kësoj femnës, e femnës medicine, që unë e kom dosht. We will be together someday. Ok, pas ka thonë këse femnas kena mu bon bashk një dit. Don't worry my love, mos u mërzit lo që ka jem, adin shpirt. Që mor... Ah, që që tu pas ka kallë shkolla shqipe, shikëne. Ah, që... Dude, you're setting the whole place on fire. Shit man, just wanted to mess with him. Au, që ta dy djemë të paskan kohë shkollën, shikëne. A ti ndihmojnë apo... Who cares bro, let's get out of here, shikëne. A ta i paskan... Someone help me, une jem tu i përtit aty në më ndihmoni, dikush më ndihmoni, adin. Help me. Dhe me thonë une ko kom kohë të përtit për ndihme dhe kërkush së më ka shpëtue. A, që ato une ko këna bon i keq. Okej, okay, dhe me thonë Meet the Maker. E, ta kaju me Sit the Traps. E vendose kurthin, po thot, vesh pak. Okej, okay, që e kurthi ku, o? A, mëso është policia! A, mëso është kjo detektivi, që... Vesh pak, mëso është kjo detektivi, që o të mlyp mu për me myt. Grab a weapon, shko merë një arm, po thot. Vesh pak, një arm, okej. Okay. Ok, këta kur thate me thonë mu kur gjonë s'pon bojnë ka na. Ok. Ok, që një orë me mora. Ok. A, vësa e dhimë shme koka, pasha zote. Nuk më poska dosht kërkusht, pi që asoj femnës. A jem poska dosht, a mo ka ik pi meje që ato e ku mytë. Ok, 5 minuta ma irët po thotë. Dhe me thonë, une jem polici tash, po menej detektivi. E tash jem të lutë me detektivin. Kinë se 5 minuta ma ire që ka ka ndodhë. Okej, okay, gjujt aktifar drynit për me hop diren. Ah, oh my god, vesh pak. Okej, okay, të me thonë nuk duhet me prejk të kur, thej që i kun vendus. Vesh pak. This must be where he is living. Që, besej se që kjo është vendi ku jeton ky po thot. Made videotapes of his kill, sick bastard. Ky po s'ka filmu po thot njerës që shi ka myt. Looks like he went through that vent. Mdukët që ka ik pite qaj venti që atje. Shikani shi për fotën e medisonit. Tu e mojt në dhom. Asoj femnes. I'm coming for you detective. Jem të ardhë po thot ty me të myt o detective. Më shpa ka është më kjoj?
pa. E muta! E muta, shipe! Well, did your investigation slick? Yeah, I am sorry to tell you this, Mr. Pavolski. Më vjen keq me ta thon këto, Pavolski. But the body is... it's gone. Mirë po trupi ka ik, po thot. Qa ton që e muta unë, qa djallin. E qka unë shtash trupi, po thot. U kry loja. Da me thonë nuk e ka myt krejt, e ka myt po trupi o nxhduk. A din shipe qa po më bënd për këtë lujen ma shumë me një dashni. Da me thonë shipe, kë djali më poskan bolizu në shkoll, më poskan shtyn, më poskan sho. Shikane kë ku pëkshu pite dritore, da me thonë alo s'ka vdik. E kë shipe ka mor hakmarje për shok të vetë që se ka ndosh, mirë po. Aja femna e ka dosht. Që aja medisoni më ka dosht mu. Mirë po, aja kur jem bone i keq me mask, aja vesh ka ik për mese. Nuk e ka ditë se unë jem majmë. Apo mundi me kuptu ta shlenë. Kështu që shqipe ka që ka qenë fundi kësaj videos, ka qenë i luje gjatë. Unë e komenu njerë së është majhë shkurt. Mirë po, ka qenë shumë e gjatë. Kështu që shqipe më sarani me bo like se ka qenë i luje shumë e mirë. Edhe më sarani që është më më dhe me bo subscribe. Edhe miru pofshim.